Një pyetje që protokolli i shtetit ç'lidhje ka me një xhami që është në jurisdiksionin tuaj? Protokolli i shtetit ka për veprimtarinë e shtetarëve të tyre. Ju e quani këtë xhamin tuaj? Do vini ju rregullat apo do prisni çfarë ju thon të tjerët? Se kjo bie në kontradikt që marrim nga shteti se kush duhet përfaqësohet apo jo. Kjo është e turshme ta pranoni. Se jeni ju zote punës, jeni ju që përfaqësoni komunitetin e nderuar patriotik shqiptar, dhe si tillë ju duhet ishit organizatorët. Ftesat do të vinin nëpërmjet jush, dhe ata që do të vinë, të tjerët, protokolli i shtetit, duke patur një grup të lartë liderash, mund të bënte organizimin më të mirë të evenimentit, por ju jeni ata që e bënit. Prandaj është e pajustifikueshme, mua më pëlqen edhe deklarata e komunitetit musliman, por këtu ka diçka. Edhe zonja jeni me shumë drejt bëri disa pika tepër kritike që opinioni publik shqiptar, jo vetëm që i di, po kërkon edhe t'ju mbëroj, sepse në një fakt asnjërit nga neve nuk na erdhi mirë që filloi ceremonia duke folur turqisht, në tokën shqiptare. Gjithë shtypi uaj, duke përshirë që ABC në Amerikane, thoshte është një xhami turke në Shqipëri. Shtypi francez, News 24, ndale, nuk të ndërryra. Kur kemi debat, pasaj, jo, asnjë, pasaj, me këtë pozicione që kemi ne dy, se cilit flasim. France 24, thoshte që kjo është komplet politika për të dominuar dhe për të rikthyer në Otomanin. Dhe vetë presidenti Erdogan e shprehu shumë qartë, që tha, kjo është kultura otomane që sot po lulzon komplet në... Kjo është pjesë e debatit tonë. Pyetja për zotrin cila ishte? Jo, pyetja ishte, nuk e konsideroni veten ju që është pjesë e komunitetit tuaj xhamia dhe prisni... Që është ajo ambasada, ajo s'duhet të ekzistojë fare, po edhe protokolli i shtetit në një institucion se në kushtetutën shqiptare, do më thënë, feja është ndarë nga shteti. Edhe kjo duhet respektuar. S'ka asnjë lidhje protokolli që të ftoj kryetarin e lidhjes islamike. Në këtë rast duhet ishin ju që duhet të vendosni dhe të ambronit të gjë. Po, të falenderoj. Atëherë, mund të them që ashtu si që cituat edhe ju, do më thënë, ne nuk e kemi mohuar dhe e pohova që faktikisht ka patur një ngërç për arsye se Turqia ka dashur të bëj politikat e saj, ashtu si që presidenti i ka shprehur hapurazi, dhe në rasin konkret duke pas mundësi man të xhamis, por që shteti shqiptar këtu ka marrë një rol në bashkëpunim me komunitetin musliman të Shqipërisë dhe në bisedime është arritur në konkluzionin që kjo është një ceremoni figurative, një ceremoni ku do të ketë më shumë natyra zyrtare të përfaqësuesve politik, prandaj dhe është rënë dakord që ky organizim që faktikisht nuk ka të bëjë me ceremoni fetare, por është thjesht një inaugurim ku marrin pjesë dy titullarë të dy shteteve, dhe është normalisht edhe natyrshme që një ceremoni e tillë që nuk ka nuanca të drejtë për drejta fetare dhe ritual fetar, të menaxhohet pastaj nga shteti shqiptar. Bica, pozicioni komëshës është shumë interesant, nuk e di është... Shteti do tjetë ai cili do të menaxhoj dhe jo shteti shqiptar apo... Pozicioni i komëshës është shumë interesant. Nuk e di, keni zgjedhur të jeni diplomat, apo keni patur një negociat, keni dhënë, keni marrë në këtë negociat, ndoshta do ta kuptojmë më tepër në këtë tavolinë. Po sigurisht nuk është normale që të jetë kryetari i komëshës turke në këtë ceremoni dhe mos jetë kryetari i komëshës shqiptare. Zoti Arapi, për shembull.